Zoti Lagami, Zoti Ibrahimi, Zoti Çela dhe Zoti Kraja, lejoni që në emër të shumicës kolegëve këtu t'ju falenderoj për... T'lutem, mund ta mbyllësh pak derën? T'ju falenderoj për këtë raportim, i cili është tashmë një rregull në këtë kuvend. Unë jam prej shumë vitesh në kuvendin e Shqipërisë, e mbaj mend shumë vite më parë, kur vinte të raportonte prokuroria e përgjithshme Ina Rama, kolegët deputetë të kësaj sale, të këtij krau, pra që i përkisnin shumicës asaj kohe, e bojkotonin raportimin e prokurorës përgjithshme, sepse në etiketimin e udhëheqësit të shumicës asaj kohe, prokuroria e përgjithshme bashkë me presidentin e Republikës ishin Horri dhe lavira e bulevardit. Dhe mendoj që këto kohë vështira për drejtësinë kanë përfunduar një herë për gjithmonë në kushtet e një drejtësie të re që po lind mbi gërmadhat e drejtësisë vjetër dhe që natyrshëm buron nga fakti se ky kuvend në 22 korrik të vitit 2016 ka votuar ndryshimet kushtetuese dhe pas paketën ligjore që ka bërë që ju që raportoni sot këtu jeni institucione tërësisht pavarë. Dhe natyrshëm nuk mund të rri pa vlerësuar edhe pse Zoja Lagami dhe Zoti Ibrahimi ende nuk e kanë marrë fjalën, por natyrshëm i kemi ndjekur gjithë në gjitha raportimet e bëra dhe në komision, për një cilësi tepër të lartë të këtij procesi raportimi dhe natyrshëm për një pavarësi as pak të vendosur në dyshim tashmë të vendimarrjeve, qoftë këshillit lart gjyqësor, qoftë këshillit lart prokurisë. Dhe ajo që unë doja t'ju thoja në emër shumicës parlamentare është që ne duhet të vazhdojmë ta konsolidojmë këtë rritje dhe forcim të pavarësisë si institucioneve tuaja, të mos harrojmë që këshilli i lartë i drejtësisë së dikurshme ishte një institucion tek i cili zhvilloheshin ankande për emrimet e gjyqtarëve, dhe në këtë kuvend Zoti Murizi përmendeshin vlerat e vendeve të punës për gjyqtarë në Tiranë, për gjyqtarë në përrethe, dhe ndërkohë që falë kësaj reforme në drejtësi, po falë edhe integritetit të dy institucioneve, ne kemi sot vendimarrjet e duhura, emërtesat e duhura, masa disiplinore të duhura, ndaj kujdo gjyqtari apo prokurori që dëmton integritetin e institucionit dhe natyrshëm besimin e qytetarëve shqiptar ndaj institucionit drejtësisë. Dhe duke qenë se kolegët deputetë të opozitës ju referuan të dhënave që dha këtu prokurori përgjithshëm. A, po, drejtuesi i prokurisë speciale antikorrupsion dhe kundër krimit të organizuar, Zoti Kraja, dashur koleg, unë do ju merja vetëm një nga shifrat që referoi Zoti Kraja. E që ka të bëjë me numrin e personave në hetim gjatë vitit 2020, 746 persona në hetim gjatë vitit 2020, ndër të cilët 534 janë marrë të pandehur. Pra 71.5% e rasteve. Në ndërkohë për pjesën tjetër, që mbetet 212, për asnjërin nuk është pushuar hetimi, por sigurisht çështja vazhdon të jetë në hetim. Për gjatë vitit 2021. Kjo është një shifër që është shumë, domethënë, kur më parë institucionet e prokurisë në këtë vend nuk kishin një shifër që shkon për 87% të atyre të referuar personat marrë zyrtarisht në hetim. Dikur në prokurinë e Saliut dhe Tilirmetës, niveli i personave të marrë hetim nuk e kalonte
10-12% nga ato që ishin referuar. Pra kjo tregon që ne kemi të bëjmë me një seriozitet në punën e këtyre institucioneve. Natyrshëm që ky është vetëm fillimi. Askush mos thotë që ky është niveli më i lartë që kemi arritur, sepse këto janë procese ndërlidhura. Procesi i vettingut na ka garantuar që Olsian Çela apo Arben Kraja të jenë personat që e kanë kaluar vettingun dhe janë atë opozicione, dhe bashkë me ta një pjesë e kolegëve të tyre, por të mos harrojmë ajo që besoj do ta ngrej me vend Zoja Llagami dhe Zoti Ibrahimi, që lidhet me numrin e gjyqtarëve dhe prokurorëve që kemi në dispozicion. Fakti që shumica e gjyqtarëve dhe prokurorëve që kanë kaluar në vetim nuk e kanë kaluar këtë proces, dhe na ka krijuar deficite në numrin e prokurorëve dhe gjyqtarëve që të adresojnë çështjet. Dhe ajo studim që ka bërë Këshilli i Lartë Gjyqësor, me të drejtë, për sa i përket numrit të gjyqtarëve të apelit, me drejtë mund të gjendet një zgjedhje që në mënyrë të përkohshme, jo përhershme, sepse çdo 3 vjet bëhet studimi apo jo, ne të japim qytetarëve shërbim. Sepse gjithë e dim që drejtësia e vonuar është drejtësia e mohuar. Dhe në këtë këndvështrim mos të bëjmë politik me ato studime objektive që sjell kjo gjë, por ne të shohim në këndvështrimin pozitiv atë të nevojës për të ofruar sa më shpejt shërbime. Dhe prandaj, unë do doja që t'i bëja thirrje të gjithë kolegëve deputet, që natyrshëm edhe në këtë krah, edhe në këtë krahun tjetër, edhe ju opozita parlamentare, keni vlerën tuaj dhe shumë mirënjohje për mbështetjen që i kemi dhënë forcimit të kapaciteteve dhe do të thotë mbështetjen buxhetore që kemi dhënë këtyre institucioneve. Dhe natyrshëm që do të vazhdojmë t'ua japim, dhe unë besoj që jemi në kushtet që është fillimi i mbarë i një pune shumë të rëndësishme. Sa i përket numrit procedimeve penale të nivelit të lartë, sa i përket politikanëve, as Shqipëria nuk do të bëj përjashtim nga vendet e tjera që kanë kaluar në këtë proces, Rumania, Kroacia, dhe mund t'ju jap vetëm një shifër. Sigurisht që mos shkofshim dhe aty, po pse jo? Para 7-8 vitesh në Rumani ishin në proces procedimi ose dënuar nga kryeministra tek ministra, nga senator dhe deputet me i numër të konsiderueshëm. Dhe edhe në Shqipëri në fakt, sepse ne gjithmonë i kalojmë edhe pse i shohim çdo ditë lajme, ka ish ministra në dy erë të gjykatave, ka prokuror të përgjithshëm të cilët janë dënuar në një shkallë të gjyqësorit apo dhe në shkallën e parë të gjyqësorit. Dhe natyrshëm që ky është i proces i cili do të vijojë, e rëndësishme është që ne kemi garantuar gjën më të rëndësishme. Koha kur politika emërtonte ose kishte kompetenca në emërtesa ka përfunduar një herë për gjithmonë. Faleminderit gjithëve dhe punë të mbarë.